Në galerinë e artit në plazh të qytetit të Durrësit është hapur ekspozita e katër studentëve dhe nxënësve që marrin pjesë në kursin e pikturës. Afro 100 punime janë ekspozuar në mjediset e kësaj galerie, të cilat janë punime të kryera gjatë këtij viti nga nxënësit e moshave të ndryshme. Piktori Nuria Upi në hapin e ekspozitës ka falendëruar nxënësit pjesëmarrës për punimet e tyre, si edhe prindrit për mbështetjen që i kanë dhënë fëmijëve në rrugën e artit. Piktori Upi shprehet se ka mjaft nxënës të talentuar që mund të krijojnë identitetin dhe fizionominë e tyre në fushën e pikturës. Në grup moshat e ndryshme, unë kam parë që fëmijët kanë dëshirë që ta njohin artin, ka dëshirë që të njohin edhe autorët të ndryshëm të pikturës edhe për të artëve të pamore, por kanë shumë dëshirë që edhe të punojnë vetë në fusha të ndryshme, në zhanre të ndryshme, edhe unë shikoj me kënaqësi që ato që kanë ecur gjatë këtyre 2-3 viteve kanë arritur dhe rezultate. Ekspozita do të qëndrojë hapur për gjatë muajve dhjetor janar, e tashmë ajo është kthyer në një traditë të çdo fund viti.